dinte mirë, e dinte çfarë kisha në dorë, por zgjodhi ikjen, zgjodhi heshtjen dhe unë thjesht e lash të shkonte. Ajo erdhi, mu afrua me zërin që i dridhej si një flet në vjesht që nga pema po hidhej. "Prindërit e mi", tha, "e kanë ndarë këtë fat. Një martes pa dëshirë, një jetë në shtrat", tha mat. Unë e shikoja në sy, kërkoja një përgjigje. Pse s'ka mbaruar kjo loj, pse s'ka më rrugë zgjidhje? I fola avash që fjalët i ndjente në lëkur, se keq kuptimet mes nesh ka ndërtuar një mur. Dëshira ime sot u bë pengu im. E zgjodha vetë këtë rrugë pa asnjë shpëtim. Të lash pa përgjigje, u largova në heshtje. E vërteta u mbyt në këtë vrasje e keqdesi. E di që faj do të jetë gjithmonë me mua, në çdo hap që hedh, në çdo fjalë që s'të shua. Ajo e dinte se unë isha në gjendje ta ndaloja, se për të edhe botën përmbys do ta çoja. Nëse doja diçka, mund t'i kisha tmerruar për të ndalur atë që s'ishte e drejt, për ta shpëtuar. Por ajo zgjodhi frikën, zgjodhi atë që mund të ndodhte. Mori përsipër fajin, sikur veten po ndëshkonte. Nuk kërkoi ndim, thjesht u kthye, u largua. Prindërit e mi dhe unë, kaq ishte, gjithçka u shua. I thash rrugë të mbar, po shpirti mu ndrydh. Fal që s'pata guxim të të lidh. Shpresoj të jesh e lumtur, edhe pse s'besoj. Ose më kujto një ditë, kur koha të pushoj. Është filozofike kjo goditje që ndjen në kraror. Si mund të jesh viktim dhe vetë ekzekutor? Zgjodhe atë djallë të vogël apo prindërit e tu? Pyetje që mbeten pezull si hiri mbi gju. Fjalët e mia po i thona avash, pa asnjë nxitim, se ti e dije fuqin time, e dije çdo guxim, por zgjodhe t'më lesh pa një fjalë të qartë. Tani ec në atë rrugë që të duket e artë. Dëshira ime sot u bë pengu im. E zgjodha vetë këtë rrugë pa asnjë shpëtim. Të lash pa përgjigje, u largova në heshtje. E vërteta u mbyt nën këtë vrasje e keqdesi. E di që faj do të jetë gjithmonë me mua. Shumë e fort, kjo peshe është shumë e fort. Faj do të jetë me mua. Pa do të jetë me mua.